Gjatë vendit 2 dhjetor të prezantimit të ERIAC-ut në Shqipëri, I cili u çel dije me ekspozitën folea të artistit Rom Saad Kazanxhiu dhe sot vijoj me konferencën Trashëgimia Kulturore e Romëve të Shqipërisë, ne gërshetuam një pjesë të ekspozimit të artit pamor me qëllim ekspozimin dhe patje në vëmendje të artit dhe kulturës rome në audiencat shqiptare. Ne do të vijojmë negociatat së bashku dhe me aktorët e tjerë të angazhuar të artit dhe kulturës rome në Shqipëri, si në fushën e gjuhës, të muzikës, të arteve të ndryshme pamore me qëllim që të ndikojmë sado pak në përfshirjen kulturore dhe në pasurimin e kësaj kulture e cila është pjesë e trashëgimisë kulturore shqiptare. Kjo fole për mua do të më personifikon të gjithë trashëgiminë kulturore rome e cila duhet të gjejë një institucion permanent që ajo të shpaloset edhe gjithë shoqëria shqiptare të njihet me të, sepse në përshkolla, në për institucion, ne nuk e kemi pas të mundësi. Pra ndaj dhe unë synoj muzeun kombëtar. Ndërtojmë një kulturë të përbashkët në të cilën bashkëtesa midis kulturës rome, midis traditave fantastike rome, të jetë një pjesë e mozaikut të kulturës së madhe shqiptare, balkanike, europiane të cilës si përkasin. Kjo krijimtari në fakt dhe trashëgimi kulturore dhe artistike komunitetit të rom në Shqipëri ka nevojë të mbështetet, të promovohet, dhe të ruhet. U bë faktikisht mbi 2 vjet që qeveria shqiptare po punon në zbatimin e planit kombëtar të veprimit për integrimin e romëve dhe egjiptianëve, por shpreh bindjen që fal dhe vetëm bashkëpunimit të ngushtë me çdo grup interesit, me çdo aktor kombëtar dhe ndërkombëtar, ne do jemi në gjendje për një integrim të tillë, jo vetëm kulturor, por dhe social, ekonomik, pse jo dhe politik. Me bindje të plotë do të thoja se gratë rome janë pjesa më e bukur e mozaikut kulturës rome. Në vitin 2014, për herë të parë në Shqipëri në Universitetin Aleksandër Gjuvanit Elbasanit u hap dega gjuhës shqipe dhe rome. Through its activities, ERIAC makes Roma art accessible and shows its large influence on our common European cultural heritage. We at the Council of Europe think it's the right time to more cultural responses to the various social and political challenges we face, especially when it comes to Europe and its minorities. As ERIAC searches for partners and dreams of having its institutional presence through local ERIAC branches in places outside of Germany, Albania could be a promising candidate who has a chance of becoming a pioneer of this new pedagogy, understanding that social inclusion is impossible without cultural inclusion, and that the fate of minorities is a precondition for peace.